Është koha për zhvilluar intervistën e paralajmëruar më parë me mua në studio, Ramiz Dauti ishi arrestuar në rastin Alfa. Zoti Dauti, mirë se vini në studio në Alsat. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Ditë më parë mbajt seanca, filloi në fakt seanca në gjykatën supreme, në ankesë për rastin Alfa dhe për Almir Derplaninën, megjithatë edhe pse ishte paralajmëruar si ditë e madhe, nuk doli të ishte e tillë. Si u ndjet? Po, edhe kësaj radhe si tashe 15 vite, në mënyrën e njëjtë, metodologjinë e njëjtë të zvaritjeve, në fakt unë e paralajmërova si ditë madhe, në fakt kemi prit 6 muaj vetëm gjykata supreme të bën këtë seancë, të zhvilloj dhe marim një epilog, cili do që tjetë ai, edhe në mënyrë jo profesionale ishin arsyet, mund them edhe banale, për një gjykatës të caktum, që ka qenë me probleme shëndetësore dhe edhe kjo u anullu. Çfarë nuk kuptojmë për juve ndryshimi i trupit gjykuës? Kush është në përbarjen e trupit gjykuës, do të flasim pastaj, po fakti që pam se ishin dy shqiptarë në këtë trup gjykuës, çfarë nuk kuptojmë kjo? Po, ndryshimi i trupit gjykuës është e njëjta të cilën vazhdimisht e kemi e ndjejmë, atë që e mendojmë në aspektin e zvaritjeve, asgjë tjetër. Unë mendoj që si mundet momentet e fundit, ditët e fundit për një seancë të zhvillohet, ndryndrohet trupi gjykuës, cila është arsyeja, nëse jo zvaritja. Tash me datën 25 muaj që vjen, kam caktuar seancë tjetër. Unë mendoj që edhe kjo trupi gjykuës, ky është një improvizim, një arsyeje plus për të vazhduar zvaritja. Tash e 15 vite, e njëjta. Unë mendoj që nuk munden momentet e fundit të ndrohet trupi gjykuës ose të bëhet në ndonjë kompromis i tillë. Kryetari i trupit gjykuës është gjykatësi Xhemali Saiti, në përbërje të atij trupi është edhe gjykatësi Shpendevaja. Presidenti drejtësi, pavarësisht se ka rol të madh dy gjykatës në mesin e pesë gjykatësve. Po unë në fakt besoj vetëm në pafajsinë e agimit dhe në drejtsinë të cilën e kërkoi tashë 15 vite, por jo s'do të thotë që pse është zotri Xhemali Saiti dhe Shpendevaja mund të kemë një shpresë më tepër për arsye se jemi dëshmitar që shumë gjykatës shqiptar kanë pasur në shumë procese të tjera që kanë qenë shumë negative për rastet caktume. Në këtë rast unë mendoj që vetëm të na duhet të jetë një gjykatës i drejtë me ndërgjegje të pastërt dhe kjo është e tëra. Për faktin se agimi është i pafajshëm, është dëshmim më i madh se kushdo që të jetë ai maqedon apo shqiptar, te ne nuk luan rol ajo asfaq. Javë më parë, kryetaria e gjykatës supreme, e cila ka formuar të trup gjykues, tha se ka pasur presione politike për të kthyer abolimin i cili do të çonte drejt për drejt lirimin e ish kryeministrit Gruevski. Si ndjeheni ju kur politika shqiptare e cila gjithashtu thirret në pafajsinë e agimit bën presione për Gruevskin, po për Agim Islamin presionet e tyre janë thjesht mediatike dhe mbarojnë me aq? Normal, shumë keq. Arsyeja është ajo që mund ta shihni edhe agimin që reagon mbas çdo metode të tillë, thirrje të abolicionit për politikanë të cilët kanë qenë të korruptuar, po mos thonë të korruptuar edhe kriminal. Normalisht e dhimbshme kjo për arsye se një kërkesë nuk mund të realizohet vetëm të dëshmohet pafajësia. Ti nxjerrim argumentet, ta shohim ku është gabimi i gjykatës në vitin 2008-2010, është aq buje madhe, anulohen seancat, ka zvaritje të më të ndryshmeve. E tash shumë është normal, është shumë e dhimbshme ajo kur politikanët organizojnë për një natë, marrin vendime të ndryshme, shpikin dhe votojnë ligje në favorin e tyre, kështu që është e rëndshme. Ju është premtuar nga pothuaj se gjdo parti politike, në gjdo fushat zjedhore, në gjdo paraqitje televizive, fundit ka qenë Ministri Drejtësis, Krenar Loga në Mosgabohem, ju ka premtuar dhe vetë ka deklaruar publikisht se agime është i pafajshëm zëvendës Kryeministri Artan Grubi, po edhe eksponent të tjere kanë thënë. Pas kësaj që ndodhi në Gjykatën Supreme, a keni kontaktuar me dika për tyre për t'i treguar ose për t'i kërkuar logarinë e tyre mbi fjallën publike? Rasti Alfa veçpo është i famshëm në aspektin mediatik, e din që të gjithë bëhet fjalë për një rast montum politik,
tash e 15 vite. Falni. Në vitin 2017, Zoran Zaev, me emra dhe mbi emra, i përmente për rastin në fjalë dhe është vetëm premtim dhe asgjë konkrete. Thjesht premtim për të ne, ajo që paraqet një moment të ri, është fakti se për 20 muaj pritet mendimi për ekspertizën e përgatitur në Serbi. 16 muaj në gjykatën e apelit, 5 muaj në gjykatën supreme, për një ekspertizë për të cilën gjykata penale mund vendos edhe pa mendimin e gjykatës supreme. Çfarë prisni nga gjykata penale në këtë rast? Po e mira, falni. E mira e kësaj është që gjykata supreme të vendos prej kësaj faze, duke mos e prit ekspertizën, që mos na merë kohë edhe disa muaj, për faktin se për personin në fjalë njerë është thyla anda, tash ju ka përsërit prapë gjykimin për jetë, që mund mendoj që prej kësaj faze duhet veçmë të jepet një rigjykim. Prisni që bashkarisht me vendimin e supremes për Almir Derplaninin, edhe për agimin, pasi më Rexhaili e Shindjer, të bashkohet lënda dhe penalja të veprojnë si pas dëtyre zyrtare? Po, normal, e presim që gjykata supreme të thej lëndën të bashkoj dhe të rigjykoj, për shkak të kemi ekspertisë, super ekspertisë, dhe në bas të asaj të vendoset, të nxjerrin dëshmitë, argumentet, dhe në bas të asaj të merret një vendim për rigjykim që nga shkalla e parë. Bisedut me agimin pas vendimit të djeshëm në Supremë, se pas seancës të djeshme? Po, biseduam, ishte edhe një dëshprim si radhëve tjera, por në gjithë të si agimi ka vullnetin shumë të mirë, e dim vetin si është i pafajshëm dhe vazhdonë, është pozitiv në atë aspekt, kemi mësu praktikat e gjykatës, vetëm se mungon vullneti politik, mungon vullneti i asaj i personave të cilët në kam premtu të eshe sa vite dhe kjo është. A dyshoni se po manipulohet për pikë politike me rastin Alfa? Po sigurisht që dyshojmë natë, për shkak se gjithë shka që është premtu deri tash, nuk është zbatu, nuk është realizu dhe kam bëjt vetëm një premtim, kurse në praktik ngellet situata në fazën e njejt, agimi që ndronë në burg pa faj, edhe normal që dyshojmë edhe ditën e djeshme anulimi kësaj seance, shtyrja për datën 25, kështu që diri sa nuk ka ndonjë rezultat konkret, ne vazhdojmë të mendojmë që gjithë shka gatuhet për interesë të ndokujtë. Përkujtojmë pak konstatimet nga ekspertiza. Thuhet se personat e akuzuar nuk përputhen me të dhënat që dalin nga super ekspertiza mbi personat që janë të përfshirë në vrasje. A është ky konstatimi ekspertizës? Ekspertiza një prej dëshmive të reja që i ka nxjerrë, që i ka vë në mënyrë metodën më të mirë, më të sofistikume, thot që posaçërisht pjesa nga ku dyshohet që njëri prej sulmuzve mund të jetë agimi, që s'kan asnjë dëshmi, ajo dëshmon dhe tregon që njëri prej sulmuzve është 1,82 m, kurse agimi është 1,74 m, që me automatizëm tregon që njëri prej personave nuk qenë kaj i cili akuzohet dhe është i dyshum në rastin në veprën konkrete që është edhe i dënum, që donë të thot dhe personat tjerë nuk janë të njëjtit. Gjendja faktike duhet të ndryshohet dhe të kërkohen personat kryrës të veprës. Ta shë mund t'i lidhim kur s'ka asë një lidhje me Salmirit dhe Agimit, gjithashtu edhe Rexhailit ndjerë, edhe t'i dënosh pa asë një lidhje dëshmi ose argument të shpalë gjykata, është arsyja kjo që i ka bashku tre vrasësit. Është e pamundur kjo. E tash në ekspertiz ka dhe shumë paregullësi tjera. Si për shembul, një prej dëshmive kundra Agimit është një filteri i cigares, i cili është gjithë në ambjentet e Ministrisë Punëve të Brendshme, nuk ka as proces verbal, as fotodokumentacion, as gjë. Që donë të thot, në esër mund t'i kujtojnë në një gjykatësit, të merë në telefon, të thiret në gjykatë dhe të thot t'i e fajtor për një vepër të cilën e ka improvizu, e ke bë,
pas një dëshmi, pas një ekspertiz, pas një proces verbal, dhe ti të akuzohesh me një argument që nuk ekziston. Që realisht krim teknika e ka shpall, dhe ai nuk është, nuk ekziston ai fakt. Kurse në dokumentacion e gjykatës, agimi gjykohet për atë, për të njëjtën, të cilët nuk ka asnjë dëshmi. Më 26 nëntor, pas 4 ditëve mbushën plot 15 vite nga rasti Alfa. Ju keni qenë i arrestuar për këtë rast. Si e përkujtoni atë ditë në pika të shkurtë? Pa ditë në pika të shkurtë e përkujtojmë si më kishë ndodhë dje. Për shkak se kam ngelur në atë ditë i nderuam, do më thonë agimi është në burg, unë jam në liri, po mund të thomë ka raste ku jam e përjetoj më ketë se agimi. Kam gjel që në vitin 2008, se në ka ndodhë diçka që nuk e kemi prit, së kemi pas në desh me ligjin asë njëherë, asë një vepër, e tashtë vrapojmë pas kërkim drejtësis, në vesh të shurdhër, në politikanë të cilët shumë herë ka pas raste ku rastin Alfa e kam përdor për qëllime politike, janë thirë në rastin Alfa, në zbardje të rasteve të montume. Së unë besoj që shumë tjerë përveç agimit ka të pafajshëm në burg që shëndrojnë. E kam bindje në madhe për përvojës që e kam pa tash këto 15 vite, por nuk ka njerës të cilët i zgjidhin këto raste. Diplomacia, drejtësia, shumë ministri u dheqen nga shqiptartë, por sistemi anti-shqiptartë që tash e 30 vite nuk është ndrua asë njerë, për fat të keqë. Për të mbyllur, prisni përfundimisht që më 25 dhjetor të njësë procesi kundër Der Planinit dhe me këtë para fundit të këti viti të përfundon procesi e në fillim të 2024 të mund këthejt Lënda me këtë të kërkohet drejtësi ose dyshoni se do të këtë zvaritja akoma? Ne dëshirojmë që me datë 25 dhjetor të mbajt seansa, gjithashtu mbi ankesën e Almirit të jepet rigjikimi, që për të dytë të filloj rastin që nga filimi, pastaj gjykata, palamrojtëse, prokuroria, të jepen dëshmit, të ledzojen dëshmit, që palen të vinë dëshmitarët, të filloj procesi që nga e para. Ne dëshirojmë që mos këtë zvaritje ma, se është stërte prume kjo. Me datën 25 dëshirojmë që të merë një epilog rasti, cili do që tjetë ajë, për shkak se nëse ka dalime në vendimarjen e asaj dite, do në zvaritet prap, do vi 2024, janari, shkurti, pasaj do e kap pushimet dimrore të gjykatësve, se janë të gatshëm për atë punë, nuk kanë problem fare, kështu që na mendoj me datën 25 të marim një drejtim të rastit, edhe pse, si që shifrin, 15 vite ndodhë diqka, së muret një gjykatës, ndrojë trupi gjykues, prokurori, ka dalin penzion, për fatin në keqë tonin, që që ne mendojmë me datën 25 të kemi ndo një epilog pozitiv. Ramis, falenderoj që ishën alësat. Falenderit, ju. Ne pas siglës vazhdojmë me informacionet të tjera që ndroni me ne.